Ndeshja fundit e vitit 2023 për ekipin e Vllaznjis është ajo që do të luhet pas ditën e supremtes në stadiumin Loro Boriçi. Në prononcimin e dhënë një ditë përpara ndeshjes, trajneri i Kuqe Blu, Çatip Osmani, e vlerësoi duelin në fjalë si një ndeshje shumë të rëndësishme. Na vjen një ekip që teknikisht është shumë e mirë. Edhe pse luan në fundit e humbi, mendoj se ndoshta edhe nuk e meritonte humbjen. Por megjithatë ne të gjithë në klub jemi të koncentrum në këtë lojë. Po është shumë e rëndësi, mbas fitores me Tiranën, sigurisht edhe nesër të fitohet kjo ndeshja, edhe për shkak një qetësies në klub, në vazhdimësinë e punës tonë, ndoshta ne kësa loje kemi vu ma shumë rëndësi se të gjithë lojeve tjera. Në dhim, tekniku Osmani foli edhe për dy mungesat e mbrojtësve Hakaj dhe Smajli. Sigurisht bëhet fjalë për dy lojtarë standard, dy lojtarë që janë lojtarë cilësorë dhe kësaj ekipës në kohën e fundit me të vërtet i kanë dhënë një kvalitet duhur që ja dashtë ekipës kuptohet në të vendet që luajnë. Në opinionin sportiv ka nisur të lakohen emrat e parë të mërkatës u janarit Kuqe Blu, për të cilën Osmani tha. Po, për afërsisht po, unë të thashtë dështë edhe pa të fatë se edhe pare e këmë thonë këtë se në ekip ka shumë lojtarë të mirë, shumë lojtarë kvalitativ, lojtarë që kanë kalu shumë si futbolist, a ka vend për qenë edhe më i mirë. Çdo herë në futboll ka vend për qenë më i mirë dhe ne do punojmë në këtë drejtim. Sfida Vllaznia Skënderbeu e vlefshëm për javën e 18-të Bisnes Superiore luhet në orën 17 të së premtes.